Dhe nëse ju e besoni këtë, ju lutem, nëse vërtet e besoni, ju mund të protestoni deri në fund 24/7 të ksheshi gjithmonë me ndërrime. Ashtu si që kam bërë unë, nënë e 2 fëmijëve, i kam lënë fëmijët vetëm dhe ju presim që të jeni aty të paktën të na bëni ndërrim. Shumë faleminderit. Rama Bur Berisha Bur. Rama Bur Berisha Bur. Rama Bur Berisha Bur. Berisha Bur. Rama Bur Berisha Bur. Rama Bur Berisha Bur. Rama Bur Berisha Bur. Rama Bur Berisha Bur. Pas 24 ditësh ne kemi më entuziazëm se ditën e parë. Ne jemi më të vendosur se ditën e parë. Sigurisht edhe kryeministri është shumë më i dobët se ditën e parë. E përrjedhoj edhe ne jemi më të fortë se ditën e parë. Ne do t'jemi këtu derisa ai të mos jetë më këtu. Kjo qytetar, kjo protest ka bashkuar qytetar cilët nuk ndajnë të njëjtat bindje politike, nuk ndajnë të njëjtat fe, përkatësi fetare, nuk ndajnë gjithat qimi, nuk ndajnë gjithat mendime, ama janë gjithë bashkë kundër këtij kryeministri. Ky kryeministër ka shkatruar gjithçka në këtë vend, secili segment shoqëror duhet ngrihet përballë këtij. Këtu kam kënaqësinë të ftoj një qytetar i cili deri para ca kohësh ishte aktivist i një partie, po këtu ka ardhur si qytetar i lirë dhe i ka qëndruar më mballë Edi Ramës. E ka detyruar Edi Ramën që të merret personalisht për to dhe këtu vjen ballë përballë ti përsëri. Përshëndetje të gjithëve, unë jam Erlis Sina, ai i cili Edi Rama u zgjua sot në mëngjes dhe tentoj të bëj miku im. Por përgjigjen që ja dhash aty po ja jap dhe këtu përpara vëllezërve dhe motave të mia. Unë nuk mund të jem miku i Edi Rama sepse Edi Rama ka tradhtuar Shqipërinë dhe shqiptarët. Ndaj, Edi Rama, unë nuk jam si ti dhe ti nuk mund të qash hallet e mia sepse ti je shkaktari i tyre. Shikoj me vëmendje këtë shesh. 24 ditë je munduar ta përçash, je munduar të na bësh agent iranian, grek, serb, por nuk ja ke dal. Ja je munduar ta etiketosh, ky është i Partisë Demokratike, ky është i çamëve, ky është i grekëve. Ne jemi të gjithë shqiptarë, vetëm partinë tënde dhe të Taulantit, partia është më e madhe se Shqipëria. Për ne Shqipëria është e para. Ndaj, sot kam ardhur me një pankart, kur ndryshe nga siç ti e paraqite, unë jam me këtë shesh gjithë plot, dhe përpara kryeministrisë ti je i ulur vetëm. Dhe kështu i vetëm, do të largosh nga ajo zyrë dhe do të shkosh në burg. Ti do të japësh llogari për të gjitha qindarkat që ju ke vjedhur shqiptarëve. Ndaj kam një thirrje zemre për të gjithë. Bëni bashkë, lërni përkatësitë partijake, lërni përkatësitë fetare. Sot ka ardhur dita të largojmë Edi Ramën nga pushteti. Dorë heqe, dorë heqe, dorë heqe, dorë heqe. Dhe për t'i treguar, dhe në fund për t'i treguar Edi Ramën se ne nuk jemi si ai. Ai i tha shqiptarëve fuck you. Ne kemi vetëm një përgjigje për të. Rama jepe dorëqen, Rama jepe dorëqen, Rama jepe dorëqen, Rama jepe dorëqen. Ju dua shumë gjithëve. Vazhdojmë. Rama jepe dorëqen, Rama jepe dorëqen,
nga Italia, i cili është dhe poet dhe është Shefqet Jeshkuri. Mirëmbrëma të pranishëm shqiptar në tokën dhe dheun tonë. Unë quhem Shefqet Jeshkuri nga Martaneshi, dikur vendi Lavdi Sekretarisë, sot vendi pushtuar si e gjithë Shqipëria nga dy banda kriminale që në vitin 90, banda kriminale e Sali Berishës dhe banda kriminale sot që sundon në Shqipëri e Edi Ramës. Jam këtu për shprehur mirënjohjen për rinin e shqiptarisë. Kur e shoh rinin e shqiptarisë, ben krye Luciana Kokën dhe Dritan Goxhajn bashkë me to, shpresoj që Shqipëria do të ndriçojë dhe do të luzojë, sa është dhe u yll. Trupi nënës Kullaqjak, i kanë hyrë fishat në banat, bie shqives na. Trupi nënës Kullaqjak, i kanë hyrë fishat në konak, bie shqives nan, trupe vena, çfarë gjaku keni? Pyet Skënderbeu dhe Mjeshari, Vasil Laçi, Avni Rustemi. Nëse duam jetë njerëzore, dignitet liri dhe me nxjerr brishat prej konakut. Në këtë letër të bardhë si zemrë e altetarve, shkruam pena ime shemët e tradhtarve, vujtjet e mjerimit, krimet e barbarve, shkruar historia me gjakun e shqiptarve. Të mbrojmë Aldeun, të mbrojmë lirin që sot është dëpështuar. Mirënjohje dhe nderim, mirënjohje dhe nderim. Nuk e dia keni vënë re, po pas çdo sulmi nga Edi Rama këtu shtohen 1000 vet. Edhe në këtë shes këndohet për shumë. Rama jepe dorëheqje. Rama jepe dorëheqje. Rama jepe dorëheqje. Rama jepe dorëheqje. Mirëmbrëma të gjithëve. Jemi në kushtet kur kërkojmë prej shumë ditë